Rikthehemi edhe njëherë në studio, është koha që të bashkëbisedojmë me të ftuarin tim të tjetër të radhës. Emi mua këtu afër është Dardan Krasniqi, i cili është me profesion fotograf, student gjithashtu e do të flasim gjithçka rreth emocioneve që ai përçon përmes fotografisë. Dardan, mirë se erdhe, është kënaqësi me të pasur në studio. Si gjeta, gjithashtu, faleminderit për ftesën. E fotografia është siç është ajo shpreha një fotosanimi fjalë, po besoj që kjo vlen edhe për ty, që ti ke dëshirë që me përçu diçka përmes atyre që krijon, që ti bën. Po, gjithashtu që ajo nevojë që me pas një story mas fotografisë, me kon fotoja me shpreh, sa më shumë çat emocion, me tregu çka do të çesh të ndodh, në çfarë do fushë që e bën, po çaja e bën një foto më të mirë përveç normal estetikës asaj fotoje. Me gjas ti, përveç zgjedhjes që ke bërë për studimet, nuk ka të bëj kur gjë me fotografinë. Jo. Janë të ndryshme si dy drejtime. Unë jam pronë sigurinë kibernetike dhe nuk ka lidhje diçka me fotografinë, po me fotografinë e kam gjetë qatë mënyrë që shme shprej vetën, edhe... Edhe po funksionon, po të pëlqen. Tregon pak kur ka lindë si dëshirë me u marrë me fotografinë, si pasion joti, që aty kur ka qenë momenti që ke thonë, okej, po, kjo është çfarë duam e bëu, tash është tutje. E kemi pas një kamerë si gjithë ose me telefon që fillojmë në shtëpi. Edhe me ato bëjsh foto her pas here, edhe normal që të kush ka qef me bëu foto. Po tani me kalimin e kohës, unë kam qef edhe me shku hiking, edhe marrsha me vete, se pse jo, edhe fillova aty me bëu fotografi. Edhe me kalimin e kohës, kur përshoj që ka shpesh, po më bjen me fotografu, thash pëse mos më marr një kamerë pak më të mirë tash, masi veç. Edhe masi që e mora kamerën tjetër, tani ajo do të motivon me blen një kamerë të re, me vazhdu me bo foto. Me bo foto tjera. Edhe tani gradualisht janë isa me pos qef edhe me pos si karrierë, se nëse bën diçka që të pëlqen, nuk do kësi kur jetë të punu. Kështu që gradualisht, që një 2 vjetë, shto, ja kom njësë... është kësyën, le themi, edhe në profesion. Po, edhe në profesion, ka dalë, ka dole. Mirë, për shkëm. Më kujtu këj momenti kur thash që pe lidh me hiking, që të kara në hiking sa erë ke qenë i citu apo besej natyrë. Shumë vite më parë kanë egzistu aparatat me film, dhe në rastet caktume, kur kemi shku në ekskursion me shkollu, ne kom këthy aparatin me gjitha fotografit e natyrës, dy foto me shoqnin. Shqo që kjo ka qenë, po besoj po ta ndjej këtë dëshirën për me fotografu ndoshta edhe natyrën, edhe landscape, edhe gjitha këto, kështu që bashkë ndjeva në këtë rast me ty. E përmende aparatin që ke kalu në aparat profesional që janë gogja të kushtu e shumë. Po, tash ai pari që e ko marë nuk ka kushtu edhe shumë, po gradualisht shkojnë aparatat u shtë i tu, prendri tu të thonë që e të bo, po momentin që është pjesë e karrierës, është investim, kështu që sot është kushton, funditës ja vlenë. Stilin tonë që është e kështë e përkufizu? Nuk e kështë e përkufizu, po njëtë në kohë kështë e thonë që është zakonisht stil pak ma ingrët, pak ma ikzushëm, po normalisht me rase ndrojmë si pas environment. Si pas gjendjes, le temi, që aty ku ndodhesh. Me mësë shumë ti dëshirë që ka fotografon Dardani? Pëlqen me fotografu landscape, po një të në ko... Po, po, pejzajë natyrë, që shtu gjatë hikingot, po edhe po do të tash camping me bo që me nëzonë atë dritën e mirë, ta mërë me shku me flejt atë. Po, mësë shumë ti që më pëlqen, kështë thonë është me fotografu objektet qjellore, pra astrofotografia, se është një proces pak ma i gjatë, pak ma i komplikum për me bo qatë foto, edhe pse për momentin nuk kam nëj pajisje ma të avancume ose një teleskop, po me ka mirë moj me paka shumë me mri qatë rezultate, edhe më pëlqen që është ma si sfid, disa probleme. Ok, light exposure, a? Duhet i vynë kogja një farkohë. Duhet mi bo disa qindra foto, në fakt, me mbledhë sinjal, edhe me do një foto e poster në fund, cëllën mund është me nëzirë disa detaje, edhe me po. Le temi si stili fotografisë ose si dëshirë për me bu këto foto është teknin, ndoshta shumë pak e zhvillume. Po, në fakt, nuk ka edhe shumë njerës
për momentin që merren me këto, është ashtu edhe më komplikuar edhe dvyn prapë edhe më kushtueshme. Po, është edhe më kushtueshme, se sidomos tash te kamera vetë është sa kushton, tash kur ja nisi edhe një tjetër zhondër me investu, tani aty kushton bukur shumë. Mirë, përveç që peisazheve gjitha këtu, po besoj që ti punon edhe me njerëz, apo të cilët kanë kërkesa, edhe ti si gjendesh në ato momente se nuk është që gjithmonë artisti, le të themi, i flan në shpirt ajo çka klienti e dëshiron. Me njerëz, kryesisht më karo me fotografu eventet ndryshme, pra për shembull festivale, ose takime, që kë zhondër i fotografis, kështu që zakonisht që kam bjen me folë është në fillim, mu koordinu që ka po lyp klienti, edhe tani mu i me hi në zonën tamë edhe vish me fotografu, bunona që me klienti mundosa ma i knoqë me fotografinë e mija. Në këtë rast, po besë që është rëndësishme me nëzonë momentet, momentet kyqe që me, qato, me përshkru, do me thonë, atët që ka ndodhë në ato po, në qato momentet, event. Po, që ato ftyrat, disa momente kur i shesë, po do një mjanis me keshë, që ato moment të rëtë, i bënd disa foto, njona për ty në del, taman, edhe qyshtu. Edhe qyshtu. Diçka që kështë do është me nda me neve, njërën për eksperiencave tua, e përmende kampingun që po. Është bëjagi një sfidë në vete, a? Duhet me shku, më herët, po. me grit kompin, pikrisht me gjithë vendi, po. Me grit kompin, me prit, momentin e duhur. Kështu, kam plët momente që janë më vogla, jo, me ari, halo, jo, bile bash, kur përshkojmë hiking, edhe po kam qef, po ka shumë me po, se bol rol janë tash edhe që e dim që po shkojnë edhe kafshtu rreziku, po nuk më ka ro halo. Ama disa momente, kisha thonë, nuk kam një moment të madh që është për dej tash, po kam plot momente më të vogla që janë të rëndësishme për mu, për shembull kur jetoj prit lindjen e diellit, edhe zakonisht për shembull shokët janë të flejt, halo. E ti e qutë vetë, edhe veç mund është tamon me ndi krejt qatë moment, qatë që është ndodhë, qatë moment, qatë bukuri, flad, është, edhe... Qe, po t'inglon pak si terapia, si meditim, po, në themi, është. Se me qenë se je veç vetë në po, mëngjes, djeli akoma, po, s'ka dalën pa, ko që... Të rinjë, të kamerën, ekipër para, gatshme... Në pritjet momentit. Po, është shumë tamën terapia është. Mirë shoqënia, familjarët e gjithë këta që po, përse po. Që luaj një rol shumë transeshëm në zhvillimin tonë profesional. Po, se edhe me familjarë është edhe ka fillimi, kur t'ja njësë, mas pari ja njësë me testu, ose për dikon që e njëtë bjen me bona i photoshoot dishka, edhe tani që është do dhe ja njësë me hi në bizneset ndryshme të cëllën do onë që anën, edhe e runë një rol edhe familja, edhe përveç asoj, normal edhe që të supportojnë, edhe janë me ty gjatë procesit. Mirë, cili është vendi apo personit që ti do të doje, ose le të themi ekipi kësynim që njëherë një jetën tënde ta fotografosh? Mund të jetë vend, mund të jetë person, se s'po, po, me qenë se s'po e përkufizon stilin, ashtu s'po të bëj shumë ciklet. Për vendin, po më pëlqenë si pytje, po nuk e kom mendu ma herët bashku, po ka vendin ndryshme, për shumë në Evropë, në për Zvicër, kësha pas qef me hypte një moje, tamon një hiking që është ma i fështirë, ku nuk hypin shumë njerëzit, edhe prej aty me bo një foto, tamon me kamerë, zakonisht i marën vishë do të vogla, që ajo edhe është një pjesë që më tërhesh, nësë është një foto ma i fështirë, po, sfidat brutale, po, nësë është ma i fështirë me bo, për mu është ma e respektushme, e më pëlqen që ajo, kështu që kësha pas qef diçka që ashtu, po për person, nuk e di sa kësha, ma shumë kësha pas qef sa ma shumë persona, për shumë që jenë të famshëm në për koncertet ndryshme, se një person në veçanti, po disa këngëtarë ose muzikant që i që ty të përqindësht, apo? Po, se cilin ka një, pse jo. Ishte kënaqësimi të pasë në studio, të urojë shumë suksese shumë. Dhe sa më shumë fotografi të bukra. Faleminderit.